Kemi në studio të nderuar shikues në rubrikën Opinion, e ftuar është zonja Klejda Gjosha nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Studio. Çfarë po ndodh me opozitën? Po bëheni gati për një marrëveshje me frontin opozitar? Unë besoj që dita e djeshme ka qenë një ditë e madhe për opozitën, për arsye se të dy kampet, le të themi, të dy partive më të mëdha opozitare kanë pasur takimet e tyre me strukturat përkatëse. Lëvizja Socialiste për Integrim ka mbledhur kryesin, por edhe grupin parlamentar. Më pas Partia Demokratike ka pasur takimet e saj me instancat kryesore drejtuese, ku unë besoj që është marrë një vendim që ka rëndësi të madhe për publikun, sepse ka të bëjë pikërisht me zyrtarizimin tashmë të gjithë frontet opozitar, pra po shkohet drejt një koalicioni të përbashkët, i cili i kryer në këto momente, besoj që jep një shpresë shumë të madhe për çdo qytetar shqiptar, pavarësisht se ne kemi qenë në një front opozitar të përbashkët gjatë gjithë kësaj kohe, me parimet tona, me kërkesat tona kundrejt qeverisë shqiptare, por është e rëndësishme të kemi diçka të shkruar, të firmosur, e cila do ta çojë opozitën drejt, le të themi, një zgjedhjeve të sigurta, sepse ashtu siç kemi parë, edhe numrat sot, edhe shifrat flasin për një opozitë jashtëzakonisht shumë të fortë, jo vetëm në vendimet që ajo ka marrë, por edhe në numrat e saj. Dhe zakonisht kur shkohet drejt sa më shumë afrohet koha e zgjedhjeve elektorale, dihet botërisht që opozitat numrat i kanë shumë herë më të larta, pra gjatë çdo dite që kalon. Megjithatë, është thënë qartë dhe do të vazhdoj, pra do të kemi në ditët në vijim, do të bëjmë publike edhe mënyrën se si do të realizohet marrëveshja, pse po krijohet kjo marrëveshje, pse po shkohet drejt këtij koalicioni, një platformë e qartë qeverise, një alternativë e qartë kundrejt një qeverie që tashmë për të gjithë ne, por për opozitën kryesisht është një qeveri e rënë, është një sistem non ekzistent, kërkesat tona kanë qenë jashtëzakonisht shumë të qarta kur ne themi për krijimin e një qeverie e cila do të jetë tranzitore, që do ta çojë vendin drejt zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, një qeveri e cila të mos jetë e lidhur me krimin, të krijojë besimin rreth parë te qytetarët shqiptar, por të krijojë në fund të ditës dhe një klimë politike ndryshe nga kjo e sotmja, që në fakt po i merr frymën çdo qytetari. Një koalicion i përbashkët, ju pse po bëhet pikërisht në këtë moment, a mos vallë po bëni gati për të hyrë në zgjedhje? Ne kemi thënë disa herë, të diskutosh sot për zgjedhje lokale është e pavend. Pa u zgjidhur të gjitha problematikat e krijuara në zgjedhjet e vitit 2017, siç është pikërisht pra thelbi i gjitha asaj fushate që kishte të bënte me blerjen e votës, por mbi të gjitha me krimin e organizuar si një fenomen të ri tashmë të zgjedhjeve, pa u zgjidhur kjo çështje, është absolutisht e pamundur të shkohet në zgjedhjet e 30 qershorit. Ndaj sa më parë ta kuptoi qeveria e sot me këtë, sa më parë ta kuptoi kryeministri, besoj që aq më pak kosto do të ketë vendi në gjithë këtë tunel tashmë ku ne kemi hyrë, sepse është një shtrat totalisht antikushtetues, mbi bazën e cilës ne po funksionojmë, pa një gjykatë kushtetuese, pra vendi nuk ka një arbitër që t'i thotë palëve se kush ka të drejtë dhe se në cilin drejtim ne duhet shkojmë, si duhet zgjidhur çështja që është krijuar sot me Kuvendin e Shqipërisë, i cili për mua është një kuvend që përmban vetëm një parti politike dhe siglat e tjera janë non ekzistente, sepse opozita tashmë ka dalë. Është shumë e rëndësishme që me krijimin e një qeverie tranzitore, që ka qenë pika e parë e kërkesave të opozitës, të kemi një qeveri e cila të luftoj krimin dhe të jap përparësi reformës në drejtësi, që është pikërisht ajo reformë që mund të jap dhe një dritë jeshile vendit edhe për procesin e integrimit evropian. Dhe ne kemi prioritet këtë edhe në Lëvizjen Socialiste për Integrim. Gjosha, cilat janë kushtet për të hyrë në zgjedhje? Unë sa po i përmenda pak. E para është krijimi i një qeverie tranzitore. Një qeveri e cila të mos ketë lidhje pikërisht me këta individ të sotëm që janë shkaktar
të gjithë rënjes së sistemit dhe mënyrës se si po funksionon shteti sot. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe besoj që edhe vetë Partia Socialiste do të jetë e interesuar të ketë në krye figura që janë të pa lidhura me krimin e organizuar dhe që të kenë mundësi të çlirojnë sistemin, por në fund të ditës të çlirojnë dhe vetë Partinë Socialiste, që është futur tashmë në këtë vorbull, që është shumë e vështirë për t'i gjetur krye. Dhe besoj që kjo qeveri do të krijojë një klimë dialogu edhe me palën opozitare dhe ne këtë kërkojmë, pra të kemi një ekip përballë të cilit të mund t'i besojmë dhe që mund ta çojë vendin drejt një zgjidhje të mundshme elektorale. Nuk ka rëndësi se kush fiton në fund fare. E rëndësishme është klima në cilat zhvillohen zgjedhjet dhe mundësia e qytetarëve shqiptarë për të votuar të lirë. Kjo është ajo çka kërkojmë ne. E dyta, duhet të japim përparësi reformës në drejtësi. Reforma në drejtësi sot, në këto momente që ne flasim, t'ju them të vërtetën, është vendosur në pikpyetje të mëdha. Është vendosur jo vetëm nga opozita, jo vetëm nga shumë qytetarë të cilët në sondazhet ndryshme tregojnë që ka një rënje të besimit te reforma në drejtësi dhe të mënyra se si po procedohet me vetingun, me procedurat e vetingut, por është vënë në pikpyetje edhe nga vetë ONM-ja, operacionin ndërkombëtar i monitorimit, i cili disa herë ka kontestuar procese apo standarde të dyfishta që janë përdorur brenda procesit të vetingut. Dhe unë besoj që ato janë serioze, sepse cënojnë rënd kredibilitetin e reformës, cënojnë rënd në fakt atë që ne kemi thënë shumë herë, kemi të bëjmë me kapjen e shtetit. Pra, nëse sot vendi nuk ka një gjykatë kushtetuese, nëse sot qeveriset nga një parti e vetme, nëse dhe drejtësia është në duart e kësaj partie, atëherë ne jemi para një grushti shteti. Dhe mënyra se si duhet vepruar është pikërisht çlirimi i sistemit, largimi i kësaj qeverie dhe krijimi i një qeverie të re. Askush nuk ka kërkuar të ketë një post në tryezë apo të ketë ndrim pushteti në tryezë, sepse opozita kërkon të vi në pushtet me votë dhe ne do ta realizojmë këtë. Besoj që djegja e mandateve, nëse realisht do t'i japi mundësinë qytetarëve shqiptarë të votojnë të lirë dhe të zgjedhin për alternativën që ata mendojnë që do të jetë më e mirë për ta nesër për të qeverisur vendin, besoj që do ja dalin dhe e mendoj që koha do t'i jap opozitës të drejtë për vendimin që ajo ka marrë. Jeni në të njëjtën linjë edhe me Partinë Demokratike për këto kushte. Patjetër që ne jemi në të njëjtën linjë dhe besoj që po e tregojmë këtë sepse po shkojmë drejt një koalicioni që do të formalizohet shumë shpejt. Nga ana tjetër, si e konsideroni grupin e ri parlamentar të formuar brenda në parlament nga deputet Televizisë Socialiste për integrim edhe Ralf Gjoni, ndërta? Është një teatër kuklash për mua, më vjen keq ta them këtë. Unë kam dëgjuar shpesh të flitet, kur ne kemi qenë në kuvendin e Shqipërisë, kemi dëgjuar shpesh kritika për mënyrën se si funksionon të kuvendi, për shumë figura, pse jo, si të opozitës ashtu edhe të mazhorancës, që kanë qenë pjesë e parlamentit të Shqipërisë, por sot besoj që degradimi është jashtëzakonisht shumë i rëndë. Nuk dua pastaj të bëj ata analizën ligjore se sa legjitim janë ata, se sa përfaqësues të qytetarëve shqiptar janë ata, se sa punë kanë bërë gjatë fushatës së vitit 2017 për të takuar qytetarët, për t'i bindur, sepse në fund të fundit askush nuk ka votuar Gjoshën apo dikë tjetër me emër të përveçëm. Të gjithë kanë votuar siglën e partisë politike. Dhe nëse të gjithë kemi rënë dakord për këtë lloj sistemi, atëherë do duhet pranojmë që edhe këta individ që janë tashmë brenda kuvendit të Shqipërisë nuk janë përfaqësues, jo vetëm të partive politike në të cilat neve bëjmë pjesë, por përfaqësues të zërit të qytetarit dhe të problematikave që ata kanë. Njerëzit shpesh pyesin kush janë, sepse nuk i njohem. Dhe është e vërtetë që kur çdo parti politike dorëzon një listë të gjatë, shumë emërore, nga fundi shpesh herë janë njerëz të cilët edhe vetë partitë politike kanë të vështirë t'i njohin, por ata janë zgjedhur në bazë të strukturave, në bazë të konjunkturave politike, kështu me radhë, ndaj dhe janë aty. Dhe askush nuk e mendonte në 2017 që do të kishte djegje mandatesh, pra nuk është se ka qenë diçka e paracaktuar, në mënyrë që edhe listat deri në fund të tyre të kishin emra që mund të përfaqësonin partitë politike sa më mirë. Por
por kuvendi i Shqipërisë ka degraduar tashmë deri në atë pikë sa unë besoj që edhe ato vota, pra edhe 82-83 deputet që mund të quhen deri diku legjitim në total, e kanë humbur vlerën dhe përfaqësimin e tyre në një institucion ku hyet dhe dilet në mënyrë klandestine. Besoj që nuk ka vend të botës ku kuvendi i Shqipërisë të funksionojë në mënyrë të tillë dhe ku përfaqësuesit parlamentar të ruhen nga qytetarët të cilët shpeshherë rrethojnë parlamentin për të kërkuar dorëheqjen e tyre dhe për të kërkuar një parlament të ri që kenë mundësi të përfaqësohen nga njerëzit që janë aty. Kjo do thotë që ju nuk do të keni asnjë lloj bashkëpunimi me opozitën brenda parlamentit? Ne nuk e njohim ato opozitë në parlament, ata nuk janë përfaqësues të partive politike shqiptare të opozitës. Besoj që opozita ka qenë e qartë në vendimin e saj. Sot opozita që ju keni në fakt është jashtë dyerve të kuvendit, ka hequr dorë si nga mandati, si nga imuniteti dhe nga çdo interes tjetër që mund të kesh kur ke një post të tillë, është e pamundur ta bëje luftën brenda kuvendit të Shqipërisë, kur asnjë mjet ligjor, të cilën ne kishim me kushtetut, nuk mund ta përdornim për të ndaluar sadopak mazhorancën në arrogancën e saj, në vendimet antikushtetuese, po dhe në vendimet që shkojnë kundra interesit publik. Vendimi i fundit u mor dje nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike në emër pra Rudina Hajdarit për të marrë pjesë në zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Por Rudina mund të marrë pjesë, po unë nuk e di se si, nëse Rudina ka një zgjidhje ligjore se si mund të marrë pjesë në zgjedhjet lokale, nëse bën pjesë në një parti politike për të regjistruar në zgjedhje si individ, tani është zgjedhja e saj, po besoj që analizën publiku dita bëj mirë dhe ditë ndaj se realisht kush janë ata përfaqësues politik që me të vërtet sot po mundohen ju vetëm dhe nuk duhet diskutuar si çështje e ndrimit pushtetit, duhet diskutuar si çështje e ndrimit të sistemit, sepse shteti tashmë ka rënë, institucionet shqiptare nuk funksionojnë më, ne kemi nevojë realisht për një shkundje nga themelet, le të themi, të gjithçkaje që ndodh sot në Shqipëri. Nga tjetër, dje mbrëm zoti Berisha tha se përplasja civile mund të jetë e pashmangshme. Ju si lexoni këtë deklaratë? Unë kam parë përplasje të tillë që është për të ardhur keq. A rrezikon vërtet vendi përplasjen civile? Dëgjoj, të gjitha protestat ka pasur përplasje të panevojshme me policinë e shtetit. Dhe është për të ardhur keq që qeveria vazhdon të shtyjë një konflikt që është i panevojshëm mes qytetarëve dhe policisë shtetit, që janë njerëz të thjeshtë njësoj si ne, që jemi aty për të protestuar paqësisht. Mund të ketë qytetarë të cilat revolta e cilëve ka shkuar aty ku realisht nuk mban më. Pse e them këtë? Sepse nuk bëhet fjalë vetëm çfarë ka ndodhur me zgjedhjet në këtë vend, por bëhet fjalë se çfarë ka ndodhur me ekonominë në këtë vend. Sa shqiptar ka sot që vuajnë, që janë të papunë, që nuk marrin dot një ndihmë ekonomike, apo që kanë dalë nga skema e ndihmës ekonomike. Sa shqiptar ka sot që mundohen për të krijuar ato bizneset e tyre dhe kanë të pamundur të realizojnë ato. Pra, revolta qytetare sot është jashtëzakonisht shumë e madhe. Ajo çka nuk duhet të ndodhë është arroganca nga pala tjetër, pra nga mazhoranca. Duke keq trajtuar këta qytetarë që janë në protestë, duke hequr të drejtën e tyre për të protestuar, por dhe për të menduar ndryshe dhe për të kontestuar në vetvete qeverinë, i bën ata të jenë edhe më të revoltuar në kërkesat e tyre dhe në mënyrën se si i kërkojnë pra këto kërkesa, këto problematika tyre që kanë ndaj qeverisë. Unë prandaj e përsëris sa më shpejt ta kuptoj qeveria se çfarë po ndodh në vend, sa më shpejt kuptoj kryeministri që duhet largohet dhe duhet ta çliroj këtë situatë dhe këtë ngërç në cilën ndodhet vendi sot, sepse kemi të bëjmë me një ngërç politik, është krizë e thellë politike, është krizë e thellë institucionale dhe kushtetuese, dhe ka të bëjë edhe me individin i cili është në krye të kësaj qeverie. Ndaj ai duhet jetë i pari që duhet të bëj disa hapa pas,
për t'i liruar vendin njerëzve që mund sjellin besim dhe për ta çuar vendin drejt zgjedhjeve të reja. Dje patëm seancë plenare, por nuk pati protest jashtë parlamentit. Kur do të jetë protesta e radhës? Ka disa diskutime për mënyrën se si do të zhvillohen edhe protestat e radhës. Ka pasur një vendim në fakt për të bërë një tjetër protestë madhe kombëtare në muajin maj, do të jetë diku nga mesi muajit maj. Dhe do të vazhdohet dhe do të vendoset më pas. Ne jemi në diskutim të vazhdueshëm edhe me Partinë Demokratike edhe me aleatët e saj për sa i përket të zhvillimit të protestave, pse jo edhe javën që vjen, por kjo do të jetë një vendimmarrje që do ta marrin strukturat tona. Nuk është se ka pasur tërheqje nga protestat, jeni të bindur, por protesta e ditës shtunë ishte një protestë jashtëzakonisht shumë masive. Dhe është e pamundur ndonjëherë që të kryen protesta çdo 2 ditë, çdo 3 ditë, sepse kuptohet që njerëzit kanë dëshirë të madhe që të marrin pjesë dhe vinë dhe nga vende që janë jashtëzakonisht shumë të largëta. Ndaj dhe i duhet dhënë kohë dhe hapësirë që ato sërish të jenë pjesë e një proteste që do të organizohet nga qytetarët shqiptarë, sepse dhe ne bëjmë pjesë tek qytetarët tashmë. Zonja Gjosha, do doja komentin tuaj sa i përket asaj çfarë ndodhi në parlamentin holandez, për sa i përket vizave me vendin tonë dhe mund të ketë në vende të tjera që mund ta kërkojnë këtë gjë. Kam ndjekur edhe analizat në studion tuaj, kryesisht edhe gjatë ditës që u mor vendimi në parlamentin holandez, edhe të gjithë qëndrimet që ka mbajtur ministri i jashtëm në detyrë, siç e quan ai veten, është për të ardhur keq. Sepse një qeveri serioze dhe e përgjegjshme në fakt nuk do të ishte në studio televizive në një ditë të rëndësishme për dëmtimin e imazhit të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Ministri i jashtëm do duhet ishte në takim me homologun e tij holandez. Do duhet ishte në takim me ministrin e brendshëm të Hollandës, me parlamentar, me grupet parlamentare në Holland, për të shuar sa do pak një debat i cili mund të cënojë rënd, jo vetëm efektin zinxhir, pra që mund të fillojë të ndodhë dhe në vendet e tjera një debat i ngjashëm, diku për krimin e organizuar, diku për çështjen e azilkërkuesve, diku çështje të korrupsionit e kështu me radhë, pra ka një sër çështje që mund të diskutohen. Ka vende të tjera që kanë pasoja të rënda nga shkelja e rregullave të lëvizjes lirë. Nuk është vetëm çështja e azilkërkuesve sot. Vendet fqinje si Italia dhe Greqia kanë probleme të jashtëzakonshme, janë me mijëra shqiptarë ata që shkelin rregullat, që do të thotë se qëndrojnë më shumë se 90 ditë që në lejuar në rregulloren e Bashkimit Evropian për të qëndruar në vendet e tyre. Pra problematika është jashtëzakonisht shumë e gjerë dhe shumë e madhe. Ndaj para se të tregohemi arrogant dhe para se të vazhdojmë të shijojmë ato kariket që gjithsecili nga këta individ në qeveri tashmë ka në zyrat e tyre, komoditetin zyrtar që jep ministria ku ata ndodhen, besoj që është përgjegjësia e qeverisë shqiptare t'i dalin në balë tashmë këtij problemi. Për mua personalisht, duke qenë se kam qenë dhe ministre e integrimit për 4 vite, një mandat të plot, e them me bindje që ajo çka ka ndodhur në parlamentin holandez i ka dhënë fund shpresës së shqiptarëve për muajin qershor për çeljen e negociatave. Pra, paraprakisht parlamenti holandez, i cili ka të drejtën në procedurën, por në procedurën që ndiqet, Holanda dhe Gjermania janë 2 shtete të cilat para se të marrin vendimin në kancelaritë e tyre, i drejtohen parlamentit. Në këtë rast, parlamenti holandez, për sa kohë ka thënë që do të shkojmë hapa pas për rikthimin e vizave, imagjinoni se cila do të jetë përgjigjja e tyre për çeljen e negociatave. Pra për mua çelja e negociatave nuk do të ndodhë dhe kjo është fatkeqësi, sepse në një vend që nuk ka kulturë të qeverisë, nuk ka mentalitetin për mënyrën se si duhet funksionojnë institucionet. Bashkimi Evropian, pra vetë struktura e Bashkimit Evropian, Komisioni Evropian, procedura që duhet të ndiqte vendi gjatë negociatave, çelja e kapitujve ishin jetik për të ardhmen e vendit, për të ardhmen e demokracisë, por edhe për le të themi respektin që kemi ne ndaj institucioneve të pavarura. Ne nuk e njohim këtë lloj kulture. E kemi jashtëzakonisht shumë të vështirë dhe janë pikërisht ky proces i integrimit evropian që e detyron gjithsecilin nga ne të bëhet pjesë atyre vlerave europiane që
jo të gjithi kanë, sepse vinë nga një regjim që nuk i ka mësuar se si ndërtohet shteti dhe se si respektohen institucione, po dhe individët që qeverisin në këto institucione. Ndaj dhe do t'ishte shumë e rëndësishme çelja e negociatave që fatkeqësisht për mua nuk do të ndodhë dhe frika ime vazhdon ende të mbetet që ky imazh i cënuar rënd tashmë për vendin mund të shkojë në një efekt domino edhe për vendet e tjera si Franca që ka një problematik të shtuar me çështjen e azilkërkuesve. Mos harrojmë që ata kanë kërkuar një raport posaçëm këtë vit nga Komisioni Evropian mbi numrin e azilkërkuesve, por edhe mbi një analizë se pse ndodh kjo, pse ndodh që Shqipëria zë vendin e parë të azilkërkuesve mbi Sirinë. Dhe kjo është për disa vite me radhë tashmë. Jemi ne një vend në luftë. Nuk besoj se dikush këtu pranon që ne jemi në luftë, ne mund të kemi problematikat brendshme, por luftë këtu nuk ka, që njerëzit largohen në masivitet. Pra do të thotë që problemet e brendshme tashmë të Shqipërisë janë ndoshta edhe më të mëdha se sa të një konflikti lufte në vetvete. Shpresa këtu është vrarë, ndaj dhe njerëzit kërkojnë të gjejnë një zgjidhje më të mirë për jetën e tyre. Por ama që kjo ka kosto shumë të rënda, si për imazhin e vendit, ashtu edhe për atë çka mund të ndodhë me vetë procesin e integrimit evropian. Unë të falenderoj që ishe në studio, faleminderit dhe ju të nderuar shikues që na ndoqët drejt për së drejti në këtë bisedë. Do të shkëputemi tani për pak publicitet, rikthehemi vetëm pas pak me lajme.